Mbrëmjen e së premtes, kure bashkjaku Bar Spahia vizitoj zonat e përmbytura të botit dhe dajqit, a i kërkoj shpallin e gjëndjës e fatkeqësis natyrore nga na qeverisë shqiptare. Duhet me kërkuolle shpallin e gjëndjës fatkeqësis natyrore, sepse realisht damet shifet që janë të jashtë zakonshme dhe situata është shumë kritike, vëmendje maksimale edhe njëherë. Në përbalim të saj situate. Nuk ka orar, nata është për para, është ka për të kënë shumë problematike, duhet vëmendje maksimale dhe përgushtim maksimal. Njerëzit duhet me ditë, duhet me një që nuk janë vetëm, paktën për institucionit tonë bashkise, për përfaqësuesve të njësive administrative, duhet me kënë prezenca aty në territorin dhe kontakti me njerëz maksimal. Kërkesës së kryebashkiakut Bar Spahia për shpallje të fatkeqësisë natyrore është përgjigjur nga Oboti, prefektja Majlinda Angoni. Në cilësinë e kryetares së emergjencave civile, Angoni shpreh se nuk jemi në kushte të shpalljes së gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Shpallja e emergjencave ka kushte dhe ka faktorët të cilët përbëjnë duhet të jenë atë standard sa të shpallet, nuk është situata e shpalljes emergjencës. Kështu që me keqardhjen vjen, ne jemi këtu, po e monitorojmë, jemi non-stop, duam që t'i vim në ndihmë të gjithë njerëzve dhe të dëmtuarve dhe gjithë së gjallë, por në një moment të dy që nuk shbesojmë që do na vimë, hap pas hapi do t'a njekim. Nuk jemi në kushtet e shpalljes e emergjencës civile. Edhepse janë mbi 3.000 hektar tokë të përmbytura dhe 155 shtëpi të rrëthuar nga ujë, për prefektin nuk plëson kushtet e shpalljes së gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Angoni tha se është porositur baza ushqimore, cila pritet të vijë nga Agjencia Mbrojtjes Civile, si dhe ndihma emergjente për banorët e zonave të përmbytura.